Pak para mesditës të së hënës, ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj mbërriti në Gjykatën e Posaçme si një person zyrtarisht nën hetim nga spakt për akuzën e shpërdorimit të detyrës, por njëkohësisht si një person ndaj të cilit ishte caktuar një masë sigurie në mungesë, ajo e detyrimit për paraqitje dhe pengimit daljes jashtë shtetit. Në përfundim të përballjes së parë të Beqajit me Gjykatën për sterilizimin, gjyqtari Erjombani vendosi të lërë të pandryshuar këtë masë sigurie. Ky vendim detyron ish-ministrin që gjatë hetimit të paraqitet në spak çdo të hënë dhe të mos dalë nga Shqipëria pa një autorizim nga Gjykata. Në seancën e zhvilluar me dyer të mbyllura, ish-drejtuesi i Ministrisë së Shëndetësisë nuk dha deklarime, duke rezervuar të drejtën për të shprehur në një moment tjetër për dyshimet e spak për shpërdorim të detyrës prej tij në lidhje me kontratës koncesionare të sterilizimit. Këtë të drejtë Beqaj e përdori edhe para gazetarëve, ku nuk ju përgjigj asnjë pyetje të drejtuar. Duke folur në shumës, ai nënvizoi se çka kemi bërë në shëndetësi ka qenë një gjë e mirë dhe ka sjellë ndryshim rrënjësor në shërbimin shëndetësor të shqiptarëve. Në këto 8 vjet, çdo ditë në 100 salla kirurgjikale të Shqipërisë, 400 kirurg operojnë në kushte bashkohore, sterile. Çdo vit rreth 60.000 shqiptar operohen në kushte sterile dhe në çdo operacion financave të shtetit shqiptar i kursehen çdo ditë 2.4 ditë qëndrimi në spital. Faleminderit. Cilat janë këto rezervat? Sipas Gjykatës së Posaçme, vendimi i marrë në mungesë për caktimin e masës së detyrim paraqitje dhe ndalim të daljes jashtë shtetit për Beqajin ishte bazuar në nenin që pengonte Gjykatën të caktojë një masë sigurimi më të rëndë se ajo e kërkuar nga prokurori. Ish-ministri e çoi në 9 numrin e personave nën hetim për koncesionin 100 milionë euro të sterilizimit. Dy prej të dyshuarve të tjerë të spak, ish-zëvendës ministri Klodion Riepaj dhe biznesmeni Ilir Rapaj, po hetohen në masën e sigurisë arrest në Burg.